Tesha tradicionale, mas pari, kena krejt aty. Dasmat, i kemi krejt tradicionale. Muzikat me qifteli, baba i ka pas marak shumë, e ka pas qifteli në shpi, shumë shpesh oda e burrave, i mledh ke shoqninë e kushërete, n'odë mledhshin, ne a di u dëshke prej s'largi mi shiku ato, veç i reke qiftelijes edhe mu, unë jam rritë me këtë atmosferë, dhe më thonë, u kanë knaqësi për mu, edhe fli, shumë shpesh kena qitë fli, se shpia me oborr, ne çdo javë një herë flijën e kena pas gati aty. Këto traditat, televizori vetëm shqip të në, s'ka pas tjetër gjuhë, vetëm shqip kena këqyrë, dhe më thonë, turqisht jo. A jeni ndjerë ndonjëherë të paragjykum prej turqve atje, për mënyrën se si këta po jetojnë, çka është kjo, pse po gatuhet në oborr, po e di muzika, gjitha këto paragjykime po. për Normal, aty ne du doke interesant, po me na gjyku jo, ato kishin respekt ndaj neve, që kjo kone mirja, që në thamë që shqiptarët e Turqisë e kanë pru venin.